Ja rëndësinë e miratimit të aktit normativ me fuqinë e ligjit të Këshillit Ministrave për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për tatim mbi të ardhurat të ndryshuar. Ky akt mundësoi shtyrjen e afateve të parapagimit të kësaj të tatimit mbi fitimin të vitit aktual, duke mbështetur bizneset në drejtim të administrimit të likuiditeteve. Këto masa vlerësohen si të nevojshme për mbështetjen kaq të domosdoshme në këto momente të subjekteve të prekura si pasojë e pandemisë së COVID-19, veçanërisht të bizneset vogla. Por pa dyshim që nevojiten ende edhe shumë masa tjera lehtësuese dhe mbështetëse për ta në këto momente mjaftë kritike. Së dyti kam dekretuar me shpallje ligjin për miratimin e huamarrjes prej fondit monetar ndërkombëtar që i akordon Shqipërisë nëpërmjet instrumentit të financimit të shpejtë. Ky akt vjen si një masë mbështetëse nga fondi monetar ndërkombëtar përmes një instrumenti të financimit të shpejtë në përballimin e pasojave që ka krijuar në ekonomi pandemia e COVID-19. Por duhet të tërheq vëmendjen mbi nivelin e lartë të borxhit publik, si dhe ndërmarrjen vazhdimisht iniciativave të reja ligjore të cilat rrezikojnë rritjen e nivelit të këtij borxhi akoma më tej. Ripërsëris nevojën e një analize të nevojave më prioritare për të përcaktuar shumën e duhur në kohë të huamarrjes dhe përmbajtjen nën kontroll të borxhit publik. Po kështu kam dekretuar me shpallje ligjin për disa ndryshime dhe shtesa për shërbimin veterinar Republikën në Shqipërisë të ndryshuar, ndryshime të cilat synojnë të forcojnë masat parandaluese dhe të kontrollit për të garantuar mbrojtjen më të mirë të shëndetit publik nga smundjet zoonotike të transmetueshme nga kafshët. Sigurinë e produkteve ushqimore me origjinë shtazore, parandalimin e përhapjes smundjeve nëpërmjet disiplinimit televizjes së kafshëve në territorin e vendit, monitorim të mbetjeve të produkteve me origjinë shtazore për një siguri më të lartë ushqimore, por edhe për një mbrojtje më të madhe të mjedisit. Gjithmonë këto qëllime duhet të përmbushen vetëm në zbatimin korrekt të parashikimeve ligjore. Njëkohësisht kam dekretuar kthimin për ushqyrtim në kuvend të ligjit për tregjet e kapitalit. Zhvillimi i një tregu të kapitaleve kërkon patjetër plotësimin e disa parakushteve, kur borxhi publik po një vetëm thellim dhe ekonomia vijon të jetë ende në një shkallë shumë të lartë informale, ashtu si dhe vetë informaliteti në punësim. Në këto kushte, parashikimet për funksionimin e bursave dhe të tregjeve të kapitalit, sipas parashikimeve të paqarta dhe të paharmonizuara ligjore, rrezikon të krijojë një sistem spekulativ dhe si rrjedhim. Kjo ose do të sjellë rritjen e nivelit të pasigurisë së produkteve financiare që ofrohen, ose të vetë stabilitetit ekonomik financiar të vendit. Mungesa e bashkëpunimit dhe transparencës së kuvendit në procesin ligjbërës u evidentua edhe këtë javë, kur për tre dekrete të Presidentit të Republikës u zhvillua për fat keq një teatr në komision, ku vetëm dekretet nuk u dëgjuan. Por u përsëritën përsëri nga hartuesit të njëjtat argumenta se sa të mira ishin ligjet, duke mos i dhënë mundësi publikut për të ballafaquar me argumentat për kthimin e këtyre ligjeve. Unë do të vazhdoj punën time me përgjegjësi të plotë për kthimin e ligjeve antikushtetuese, sa herë që ato të vinë në kundërshtim me parimet e kushtetutës, për mbrojtjen e interesit publik dhe mbrojtjen e financave të shtetit, pasi ligjet me parashikime speciale me efekt favorizues për individ të caktuar janë mjaft të dëmshëm për interesin publik, por edhe për interesin e taksapaguesve shqiptar. Dua të theksoj thirrjen për kuvendin që të tregoj vëmendje dhe integritet në procesin ligjbërës për të mos lënë hapësira në ligje që rrisin riskun e korrupsionit në të ardhmen në zbatimin e tyre. Duhet të jepet fund parashikimeve dhe përkuzime të paqarta. Po kështu kompetencat e gjëra diskrecionale të autoritetit publike për vendimarrje dhe nxjerrjen akteve në ligjore krijojnë mjaft hapësira për abuzime. Gjithashtu sanksionet duhet të jenë të përshtatshme dhe të përcaktuara në mënyrë të qartë. Kuvendi ka për detyrë të shohë me lupë pikërisht këto element për të mos u bërë pjesë dhe për të mos u keqpërdorur nga interesat e grupeve lobiste. Procesi ligjbërës nuk duhet të keqpërdoret për të kryer favore klienteliste që mund sjellin pasoja serioze për interesin publik dhe për financat publike, por edhe për qytetarët
e vënditon. Dua gjithashtu t'ju bëj me dije se sot kam lëshuar autorizimin për plotfuqim për negocimin e draft marrëveshjes ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për programet e zhvillimit të turizmit dhe infrastrukturës në Shqipëri. Ky autorizim për Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë dhe institucionet e tjera shtetërore të përfshira në këtë proces dhe kryesisht grupi negociator që përfaqëson vendin tonë të negociata duhet të kenë shumë kujdes dhe të mbushin detyrat e tyre në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi, duke mbajtur gjithnjë konsiderat nevojën për mbrojtjen e interesit publik. Faleminderit. Tani është rada juaj. Përshëndetje.